intervenim faktur ndërkombëtar që ajo këtë qoftë këtë po diskutoja faktikisht edhe pak më përpara me Urallin, përpara se të lidheshim në bisedë me ju, po flisnim për gjithë reagimin që ka pasur edhe faktori ndërkombëtar javën e shkuar, se me sa duket gjithçka ka pasur një piknisje edhe nga reagimet sigurisht të ashpra, ka pasur reagim nga ana e Serbisë, besoj i kemi konsumuar dhe këto biseda. Ural, besoj dëgjove edhe zotin Elezi, i cili e quajti një lloj taktike të gabuar, një vendim të gabuar nga ana e qeverisë së Kosovës që po kryen këto lloj veprimesh, mund t'i quajmë të tilla, pa marrë një lloj konsensusi apo pa dëgjuar dhe faktorin ndërkombëtar nëse bën një lloj përmbledhje. Zoti Elezi besoi isha korrekte. Pa konsultuar. Madje në politikën kosovare nuk është... Nuk është konsultuar asë në politikën e Kosovës. Mirë, dakord, ti përfshim të dyja të pyetja. Si e ke parë reagimin qytetarë? Sepse bashkë me Urallin, zotë Elezi, sa të t'jabë dhe një komend, po flisnim pak edhe për zgjedhjet. Të Kosovë janë së shpeti zgjedhjet, si në Shqipëri, si në Kosovë, që është të ndryshme për edhe për Doren, pra vendosën dhe në fokus, ka një gjithmonë një lloj reagimi, trazirat apo ujrat në politikë, ndryshojnë, si do mos kur bëhet fjalë që zgjedhjet do t'jenë afër. Se ke pa reagimin qytetar Ural në gjithë të situatë? Po, kjo ishte edhe kërkesa e fakturës ndërkombëtare, pra që të ketë koordinim kur të ketë veprime të tilla dhe në mënyrë që të shmangen tensionet, pra të ketë një lloj bashkëvendimi me palën ndërkombëtare në mënyrë që çdo gjë negative të shmanget në teren. Nëse flasim për reagimin qytetar, ky është një vendim, në fakt teknikisht ky është një vendim që ka ndodhur dhe sheh pranueshmëri në palën e qytetarëve. Por është edhe veprim populist i qeverisë së Republikës së Kosovës me që jemi në prag të zgjedhjeve. Pra tash vetë se kemi një datë kur do të bëhen zgjedhjet, jam në të shkurt të shkurtshëm. Dhe kjo, megjithatë, është edhe një veprim populist, njëjtë siç është edhe hapja urës së Imrit. Ani pse teknikisht këtu mund të jenë veprime të duhura për të ndodhur, mirë po bashkëndimi kohor. Pra koha kur këto po ndodhin, janë pikërisht në një kohë kur ne ndodhemi afër zgjedhjeve dhe në një kohë kur secila qeveri do të synonte të vjelte vota nëpërmjet ndoshta asaj mohuesis nacionaliste në veprimet e saj. Dhe në këtë rast kemi pra një palë të qytetarëve të cilët janë të kënaqur, me që kemi parasysh që këtë qeveri është një qeveri që i gzan 51% të votës qytetare në zgjedhjet e para 4 viteve, dhe synimi tyre nuk është që të binë në te, por të shkojnë edhe në vite, prandaj kemi edhe veprime nga një populiste të cilat edhe vjelin vot. Pra në anën e qytetarëve kam arritur të shoh një lloj knaqësie për këto veprime, për shkak se e shohin si të duhur formën e reagimit. Mirë po, me gjithë atë duhet pak se shumë intelektual e kanë kritikuar të vendim të qeverisë dhe të vendime të qeverisë, për shkak se kjo na përqan me fakturën të kontor të cilët me të vërtet ishin të ashpër me reagimet e tyre kësaj here. Ma dje, Shtetet e Bashkuara të Amerikës e akuzuan qeverinë e Kosovës se po e instrumentalizon policinë e Kosovës për veprimet të veta në veri të Kosovës, anë pse është po kjo polici të cilën si stanata i kanë trajnuar vetë Shtetet e Bashkuara të Amerikës për profesionalizëm dhe punë të duhura në teren. Dhe jo përshkruzim politikë... U pa dhe një video, ka qenë edhe një përvjetor i rëndësishëm për policinë e Kosovës, ditën e djeshme, nëse nuk e bohem, ku tregua dhe një video që nuk besoj edhe zoti Elezi e ka ndjekur dhe ti Urall, që vihej re dhe në aksion edhe policia e Kosovës e një lloj skene të simultuar. Po ishte 25 vjetori i policisë së Kosovës dhe aty u improvizuan disa nga veprimet policore të njësive të ndryshme policore, të cilat pastaj u shpërndanë edhe nga kryeministri i Republikës së Kosovës zoti Albin Kurti, por edhe nga faktorë të politikë në vend, duke treguar për profesionalizmin që policia e Kosovës ka në kryerjen e Zoti Elezi, për të mbyllur, me që jemi dhe të këpjesa e sigurisë së bashku, t'ju marrë dhe një komend me që ka qenë dhe ditën e djeshme dhe 25 vjetori i policisë e Kosovës, me që Urali e soli dhe në biset, për mirësime, qëfar duhet bërë, e shihni ende situatën në përmirësime si, për mendoni që ka arritur objektivat e vendosur ndër vite, ka diçka që duhet rregulluar? Vetëm këtë duhet ta shtoj. Në fakt, policia e Kosovës do vjetë ka përvjetorin e saj në këtë datë, por në këtë rast kishte vendosur që kryeministri i Republikës Kosovës të vizitoj vendet specifike të policisë Kosovës ku bëhet monitorimi i aktiviteteve operacioneve të saj. Dhe pikërisht kishte bërë të përshkak zhvillimeve të sigurisë për të treguar se
Kosova ka kapacitetet e saj, por parë nga aspekti i sigurisë, mendoj që nuk ishte e nevojshme që të përqojmë mesazhet, të transmetojmë mesazhet të tilla në kohë kur kemi një farforme palën tjetër dhe cila mesin po pratë që të justifikoj veprimet e saj. Vërtet, policia e Kosovës është shumë profesionale. Madje kjo u treguar në rastin e Balkanit, ka menaxhuar një situatë që është e vështirë për të menaxhuar nga policia më të mirë në botë. Dhe realisht e kemi parë se çfarë niveli profesional të policisë, sidomos në cilët veçantat të saj kemi, por që të njëjtat nuk duhet, siç e tha edhe Uroku, si gazetar profesional, nuk duhet të përdoren nga politika për konsume politike, sidomos kur tani jemi në prag të zgjedhjeve. Policia është e Kosovës dhe nuk është e subjekteve politike. Policia është profesionale dhe nuk është polici e cila bën veprime operacionale për llogaritë të politikave. Do thotë, politikanët janë ata të cilët në kohë derisa në pushtet kanë mundësi që të ushtrojnë detyra shtetërore dhe të trasë të shërbejnë në operacionet e policisë Kosovës. Jeni të sinqertë që policia Kosovës është polici profesionale dhe ka vepruar në vazhdimësi pavarësisht se kush ka qenë në udhëheqjet të Kosovës, pavarësisht se cilat parti politike, ka vepruar një duke filluar nga ofrimi i kapaciteteve të saj në sigurinë e përgjithshme të Kosovës të Tiranës së parë dhe pastaj duke shërbyer edhe për çështjet që kanë të bëjnë me programet të caktuara që subjektin politike i ka vendosur si prioritet gjatë udhëheqjeve të tyre. Ndërsa çfarë duhet të bëjë? Ne realisht të para se të morën pjesë në këto aktivitete policore, duhet të shohim se çfarë gjendje është policia e Kosovës. Besoni që policia e Kosovës ka mungesë të ajseve primare të tyre, si që janë ka mungesë të uniformave, ka mungesë të çizmeve policore, ka mungesë të mjeteve të rëndësishme, si që janë edhe municionet. Pastaj çështja e sigurimit shëndetësor, po, është që është folur, që është folur edhe para disa muaj që u fol paga, pensione, sigurimi jetës, po ashtu edhe aspektet e tjera nga ana e policisë Kosovës. Po, ditët e parave të pas aksionit të Bankësit u premtua fuqishëm se do të mbështetet policia e Kosovës, sidomos të tek mbështetja e kërkesave legjitimit të tyre siç janë pagesa e punës pasorore dhe në procese shumë. Por deri më tani, përpos në momente të caktuara kur qeverisë ka dashur që të performoj siguria apo të kërcënoj me mjete policore. Ne dimi që policia është aparat të dhunës dhe nuk është nevojshme që këtë moment ta të regojmë dhunën si mjet për qëruar për para aspektit politike. Duhet të ndajmë të dy gjëra, nga se në të kondër të do të minojmë performancën në institucionit të sigurit, qoftë edhe të forësat sigurit Kosovës që në nalën tjetër gjithashtu është e përgatitur. Policia Kosovës dhe forësat sigurit Kosovës janë institucione për të ofruar sigurit dhe jo për të cenuar lirinë tjetër apo edhe për të cenuar sigurinë të tjerëve. Ne nuk kemi pretendime territoriale, ne nuk kemi pretendime për të cenuar sovranitetin në nivellin tjetër apo edhe për të cenuar të drejtat të që janë të garantuara me Konstitutën e Republikës Kosovë në kundrejt qytetarëve që ofrat edhe nga kontekti i thellë. Pra ndaj mund të themi se duhet të kemi shumë kujdes se si të reflektojmë në të stata. Unë mendoj që janë veprimet e sigurisë ata të cilët duhet të determinojnë veprimet politike dhe jo e kundërta. Nuk mund që të vendosin policinë në situata të tilla kur realisht ata kanë detyra dhe punë të tjera për bërë dhe jo për çuar përpara agjenda politike, sepse e dinë që Kosova me nën shkort do të përballet në zgjedhjet dhe e dinë se subjekti politik i cili udhëheq në Kosovën ka pikërisht në këtë kartë në kryet të Kosovës dhe njëti po mundon që edhe tash duke qenë në pushtet të tregohet si opozit dhe të listoj problemet që ka Kosova. Jo, është detyrë e civilit Kosovës dhe që të marrë veprimet e saj krahas përgjegjësive dhe mandatit që ka dhe jo vetë si opozit ose si kryeqind civili për problemet që ka Kosova dhe nënën tjetër të mos koordinohet. As në opozitin ku janë çështet e rëndësishme të sigurisë dhe as në faktorin ndërkombëtar që në fund fundit i kemi ne që janë pjesë të sigurisë Kosovës, janë reagues, për shembull, fora është reagues i tretë, Ulici është reagues i dytë dhe janë pjesë përbërëse e pashmangshme të sigurisë Kosovës dhe në pagjetë që duhet koordinohet në çfarë.